kaluar më se 3000 vjet, që nga koha kur mendohet se qyteti i Durrësit hodhi rrënjët e tij. Historia sikudo nis me legjendat, vazhdon me shkëlqimin e lashtësisë e mrekullohet nga betejat e pafundme për të dominuar këtë qytet, që me pozicionin e tij strategjik në rrugët tregtare u kthye në objektin e dëshirave të shumë dërgatave ushtarake. Gjithçka u zhvillua në këtë vend, që fshek kaq shumë enigma, tragjedi, përballje për pushtet, e shumë momente të tjera historike që i dhanë rolin e një prej qyteteve më të mëdha e të rëndësishme të Mesdheut në periudhën antike e mesjetare. Sa më shumë gërmohet Durrësi i sotë modern, aq më shumë dalin në themelet e tij rrënjët e Durrësit të dikurshëm. Gjithçka gjendet nën tokë, sepse qyteti i vjetër është fundosur nga katastrofat natyrore. Kjo ka ndodhur disa herë përgjatë historisë, por pamundur të shkëpuz vazhdimsinë e këtij qyteti të jashtëzakonshëm. Durrësi ka vazhduar të ripërsëris jetën, duke ngritur gjithçka mbi themelet e vetvetes. Mendimet për datimin e sakt të krijimit të qytetit janë përplasur jo pak herë përgjatë historisë. Megjithatë, pas lumtimeve të ndryshme nga arkeologët dhe ekspertët e fushës, u arrit në një datë të gjithpranuar që përkon me vitin 627 para Krishtit. Në fakt kjo konsiderohet si periudha e vendosjes së kolonistëve helen, por si shtregojnë gjetjet arkeologjike e elementë të tjerë plotësues, qendra ka themele të mëhershme. Objektet më të vjetra të gjetura i përkasin prehistorisë, por jo vetëm kaq, sepse nën toka e Durrësit, pjesën më domethënëse ka shtresën që fakton bërthamën e një qendre ilire para mbërritjes së kolonistëve. Përpara kolonizimit nga Korkyrasit, Durrësi ka një legjendë të njohur e cila lidhet me themelimin e qytetit nga vendasit ilir. Ajo përmendet nga mjaft autor të lashtësisë, duke e identifikuar me emrin më të vjetër të qytetit, Epidam. Në fakt, Epidamni ishte mbreti i pari i këtij qyteti, i cili la pas emërtimin jo vetëm në atë moment, por edhe më pas. Durrësi do të ishte i lidhur që nga lashtësia me mbretin e parë Epidamnin e më pas me nipin e tij, Dyrrahun. Shtresa më e hershme e depozituar në Durrës i takon shekullit 7 para Krishtit dhe daton pak përpara themelimit të kolonisë. Është një shtresë që ne e konsiderojmë proto-urbane, me keramik ilire, vendase dhe me keramik të importuar nga Korinti. Kjo tregon që përpara se të vendosnin kolonit, grekët ishin në kontakte tregtare dhe në rastin e Durrësit, kjo pasqyrohet edhe nga legjenda e treguar nga Appiani. Sigurisht shpesh është lënë më njanë fakti se Korkyra apo Korfuzi i sotëm ka qenë banuar nga fiset ilire, ashtu si shumë autor përmendin edhe lidhjen e këtyre të fundit me dorët. Pra është e pamundur të mendosh se mes kolonëve nuk ka patur edhe ilir të mirëfillt, të cilët i garantuan qytetit të Epidamnusit edhe një mjedis të tillë. Durrësi është qyteti që posedon një bibliotekë të tërë kronikanësh që janë shkruar për të. Pafund është qyteti më i vjetër i gjithë bregut lindor të Adriatikut, por me sa ka gjasa, edhe i bregut perëndimor, bregut italian, nuk ka qytet më të vjetër, përveç Romës, që natyrisht është më i vjetër. Kështu që është qytet shumë i rëndësishëm. Appiani, historiani i lashtësisë, shkruan se Epidamni, mbreti ilir, pati themeluar një qytet duke i vënë emrin e tij. Ai kishte një vajzë që quhej Melissa, e cila u martua me zotin e tetrave, nga ku lindi Dyrrahu,
siç u emërtua, pjesa e poshtme në port. Ky tregim i historianit grek shkon jo vetëm në një vijë me atë të autorit tjetër të lashtësisë, Pausania, por tregon edhe themelimin mitik të qytetit shumë parë mbërritjes së kolonizuesve Korkyro-Korintas. Këtu gjithçka koklavitet mes legjendave e të vërtetave historike për Herakliun, përballjet me Dyrrahun, Ionin, mitin i lirë nga i cili më pas mori emrin edhe deti, Liburnët, Taulantët e Parthinët. Shumë historian të lashtësisë e përmendin Epidamnusin, duke përfshirë Tukiditin, Polibin, Diodorin, Titlivin, Strabonin e plot të tjerë. Mjafton kaq për të kuptuar rëndësinë që kishte ky qytet në botën antike. Tani pse në gjirin e Durrësit u ndërtua kjo qendra e Durrësit? Dhe pse ne kemi gjetur disa fakte deri dhe elementet prehistorik i kemi gjetur në Durrës? Sepse ai që quhet në shkencë kultura proto-urbane ose para-urbane është dokumentuar në qytetin e Durrësit, ndërsa u kalua pasaj në formën më moderne të kohës, më të fuqishmen, më përparimtare në atë kohë që është qyteti polis. Qyteti polis është një shpikje e madhe antikitetit. Dhe është qyteti shtet, do thotë. Shtet. A ishin Epidamni dhe Dyrrahu dy emërtime identifikuese për këtë qendër, apo kanë të bëjnë me dy vendbanime të ndara? Nëse analizon të gjitha të dhënat që vijnë prej autorëve të ndryshëm, e po ashtu arkeologëve e studiuesve, duket se kemi të bëjmë me dy terrene urbane të dallueshme, të krijuara e zhvilluara si vazhdimsi e natyrshme njëri tjetrit. Por, nëse për këtë temë mund të ketë mendime të ndryshme, sa i takon popullsisë vendase dhe rënjes së dy emrave, Epidamn dhe Dyrrah, nuk ka asnjë dyshim. Të dy emrat janë ilirë, nuk janë grek. Edhe dëshmojnë fillimet e një kolonie helene me një prezencë të fortë elementi ilir, cili dëshmohet pastaj gjatë gjithë kohës. Durrësi është tipik për prezencën e madhe të emra ilir, cilët dalin nga mbishkrimet, sidomos nga mbishkrimet e varreve, por ilirët janë prezent edhe në sferat më të larta të pushtetit, siç del nga emrat e tyre që stampohen në monedha apo në tjegulla, si emrat prytanësh. Zhvillimi i qytetit ishte një proces i pandalshëm, jo më kot, edhe territorialisht, në pako shtrirja e ti, paraqitet disa fishme e madhe. Kjo vëmendje ndaj Dyrrahut nuk ishte rastësi, por lidhej me të njëjtat arsye që edhe lindi. Qyteti gëzonte një pozicion strategjik e mirë të vendosur në një udhkryq rrugësh detare dhe toksore. Praktikisht, ndodhe një pozicion shumë të rëndësishëm të rrugës detare që vinte nga veriu drejt jugut në ndërtim të kundërt, e cila kishte paralelisht edhe një rrugë toksore. Në orientimin drejt lindit dhe perëndimit, ishte shumë pranë bregdetit të gadishullit italik, Apenin, dhe në një pozicion shumë të vërshëm në raport me prapatokën. Dhe ishte ky pozicion gjeografik i cili krijoi edhe karakterin e qytetit si qytet metropol, qytet i bazuar orientuar drejt tregtisë dhe artizanatit, ndryshe për shembull nga Polonia që është pothuajse i ngjashëm në kohë dhe në mallësi në zhvillim. Pikërisht ky pozicion gjeografik shumë i rëndësishëm përfaqësonte në të njëjtën kohë të mirën, por edhe fatkeqësinë e qytetit. Kjo sepse paralelisht me tregtinë e zhvillimin e dëndur, Dyrrahu u kthye në një vend të lakmueshëm për të gjitha fuqitë e kohës. Jo vetëm ato që vinin nga qendra të tjera të lashta, por edhe lëvizjet që ndodhin në politikën e brendshme. Një krizë apo konflikt i tillë i hapi rrugë asaj që shumë historian e njohësojnë me luftrat moderne botërore. Një rol thelbësor pati Epidamnusi përgjatë luftës së famshme të Peloponezit. Madje, një nga pretekstet e fillimit të saj ishte pikërisht ky qytet. Për një kohë të gjatë, civilizimet më të njohura të kohës u përfshinë në betejat të forta e shkatrimtare, të cilat sigurisht lanë gjurmë të shumta në qytetet ku u zhvilluan. E nuk mund mos linin edhe aty ku nisën, në Epidamnus. Historiani grek Tukiditi jep mjaft detaje për luftën civile që do të rënoi qytetin, e që më pas, duke u përhapur në formë rrethore, tërhoqi pas vetes në një konflikt masiv shumë forca të tjera.
Rreth vitit 435 para Krishtit, tensionet në qytet u bën aq të mëdha, sa ato u kthyen në një konflikt armatosur mes popullit dhe aristokratëve. Këta të fundit i bën thirrje për mbështetje popullsive ilire të zonave përreth, ndërkohë që u përfshin edhe shumë qytet-shtete të tjera. Në pak kohë, ajo që nisi si një përballje e brendshme, u kthye në një luftë ndërkombëtare, ku u përfshin Athina, Sparta, Maqedonët, Enkelejt, Lynkestët e kështu me radhë, të cilët u përballën mes tyre për më se 20 e kusur vite. Në kjo shkëndi që filloi në Dyra, u shpërnda në 10 Greqin, por nuk e afektoi kaq shumë Ilirinë. Vetëm pjesa e jugore e saj dhe pjesa lindore, doan Enkelejt, në likjenit të Orit dhe të Prespës sot me morën pjesë në luftë kundër Maqedonisë, që ishte aleate e Spartanëve, pra këta dalin në rolin e aleatëve të Athinës, si duket lidhur edhe me Dyraun, dhe po kështu pjesa jugore, Atintania, merë pjesë në vitin 429 në një aksion që bëhet kundër Akarnanisë. Pra me kaq mbyllet historia e luftës Peloponezit në të tretë. Përmbysjet e ripërmbysjet, ndryshimet e mëdha, lëvizjet e pushtetit, përballjet globale, siç ishte ajo që përfshiu lufta e Peloponezit, përbënin një element thelbësor në jetën e qytetit. E gjithë historia e Dyrrahut do të ishte e tillë. Ndryshonin personazhet kryesore, por jo qëllimi, dëshira për të kontrolluar këtë vend. Aristoteli përmendet edhe si përfituesi pushtetutës Durrësit, ligjeve të Durrësit. Pasaj më vonë janë ligje të tjera, se në periudhën romake, kur ka qenë koloni romake e Durrësit, ka qenë me ligje. Pra, neve kemi të bëjmë këtu tani me qendrën kryesore kulturore që lidhet dhe me gjenezën e popullit shqiptar. Interesant është fakti se disa institucionet e qytetit të lashtë ndryshonin nga ato të Apollonisë. Epidamnosi apo Dyrrahu jo vetëm ishte një qytet më i hapur e më mikpritës, por funksiononte në bazë të magjistraturave apo ato që njiheshin si marrveshje me popullsinë ilire të prapatokës. Por për të kuptuar më shumë, le të shfletojmë disa autor të kohës. Eliani, në veprat e tij, trajton faktin se Apollonia aplikonte largimin e të huajve, ndërsa në Dyrra gjithkush lejohej të qëndronte e të banonte. Nëse qyteti i parë njihej për klasën e tij të aristokratëve, i dyti ofronte më shumë mundësi për të gjitha kategoritë e banorëve. Sigurisht elementi më i veçantë ishte në rolin thelbësor që i jepej marrëdhënies edhe me popullsinë ilire që nuk banonte në qytet. Një sqarim të shkurtër, por shterues për këtë marrëdhënie, e jep vet Plutarku. Epidamnasit, fqinj me ilirët, e kuptuan se qytetarët që kishin marrëdhënie me ta po bëheshin të këqinj. Dhe duke patur frikë nga një revolucion, zgjodhën për marrëveshje të tilla dhe për marrëdhënie tregtare. Çdo vit një qytetar nga ata që Epidamnasit u anjinin vlerën. Roli i tij ishte të takonte barbarët, të furnizonte tregun dhe të jepte të gjithë qytetarëve mundësinë për të shitur. Në Durrësin e lashtë janë zbuluar shumica emrave ilirë që ne njohim. Pjesa më e madhe e tyre kanë prekur dritën në gërmimet e kryera në vitet 1950-1960, e të cilat drejtoheshin nga Vangel Toçi, arkeologu indier, që është edhe zbuluesi monumenteve më të njohura në këtë qytet. Nga mbretërit ilirë, ai që pati më shumë ndikim ishte Monuni, i cili gjatë periudhës kur kontrolloi Dyrrahun, emetoi edhe një monedhë të tijën. Në vitin 229 para Krishtit, si shtregon historiani Polibi, edhe mbretëresha Teuta u përpoq ta merrte me dredhi Dyrrahun, por dështoi. Lufta e parë iliro-romake shënjoi kthimin e qytetit në një protektorat të këtyre të fundit. Zhvillimi i madh i qytetit është lehtësisht i dukshëm nga monumentet e shumta me karakter publik dhe privat, të cilat dallohen edhe sot. Dyrrahu ishte një kryeqendër, e cila jom kot citohej nga autorët apo figurat më të njohura të historisë, siç për shembull edhe Ciceroni. Edhe ai
e quajti Durrësin e Lashtë një vend shumë të mirë për të jetuar. Nga vitit 30 deri në vitin 395, qyteti përmendet si më i rëndësishmi i provincës romake të Maqedonisë, një nga portet më të zhvilluara e të famshme të Mesdheut, ashtu siç edhe porta kryesore e rrugës Egnatia. Sigurisht, këto edhe shumë të tjera ishin arsyet që e quan edhe një personalitet të lashtësisë, si poeti romak Catulli, ta përkufizonte Durrësin si taverna e Adriatikut. Qyteti nuk do ta humbte asnjëherë rëndësinë e tij. Edhe atëherë, kur përballi u vu kundërshtarja më e ashpër dhe e pandalshme, natyra, që do t'jepte paralajmërimin e saj të parë. Duhet këtë qenë ose 1 maj ose 2 maj të vitit 58 në Durrës, kur ndodh një tërmet i cili nuk përshkruhet vetë nga Ciceroni, cili ka dërguar disa letra nga Durrësi, por nga Plutarku, në jetën paralele. E cili thotë që kishte një tronditje të tokës, sezma të zges e tokës, një sizm e ges e tokës, dhe pasaj kishte edhe një spasmon të thalates, që do thotë një spazm, një tundje e fort edhe një britëm, do thoja, e detit. Edhe kjo lidhet me shpjegohet me geologjikisht sepse Durrësi është vendi ku takohet pllaka afrikane e cila futet poshtë pllakës euroaziatike, siç më kanë shpjeguar geologët, miku im profesor Dëfrim Shkupi. Nga përshkrimi ka formën e një tsunami. Dhe është tsunami. Kjo duket pak e çuditshme sepse mendohet që tsunamet janë në detrat e mëlla, dhe jo në detet e mbyllur. Adriatiku dhe Mesdheu është det i mbyllur. Mënyra se si përshkruhet ngritja e dallëve të mëlla dhe forma e tsunamit. Askush nuk mund të thotë saktësisht se cilat ishin dëmet që pësoi qyteti Durrahut, por nga krau tjetër, dihet se investimet u disa fishuan. Gjatë shekullit të parë e të dytë, evidentohen disa të tilla të mëdha, ku përfshihen ato rrugore, tempujt e ndryshëm, biblioteka, vilat luksoze, ujësielësi e mbi të gjitha amfiteatri. Pavarësisht investimeve romake, zbulimet e shumta në qeramik, terrakota, vegla e monumente, qartësojnë se kultura ilire në qytet ishte një vazhdimsi e pashkëputur e trungut ilir. Sipas dokumentave, amfiteatri i përket shekullit të dytë pas Krishtit. Shumica mendojnë se ai është ndërtuar gjatë periudhës së Trajanit, por ka edhe të tjerë që e njohësojnë me perandorin Hadrian. Në çdo rast, ajo që mund të thuhet me siguri është fakti se në këtë vend qëndronin nga 15.000 deri në 20.000 spektatorë. Çka flet më shumë se gjithçka për madhështinë e dikurshme jo thjesht të këtij amfiteatri, por edhe të gjithë qytetit të Durrësit. Atëherë, element të mbetur nuk kemi, kemi vetëm që për inaugurimin e bibliotekës së qytetit të Durrësit janë ndeshur 6 çifte gladiatorësh dhe kjo na jep të dhëna që kemi ekzistencën e një biblioteke që deri më sot në qytetin e Durrësit ende nuk është zbuluar, por kemi të dhëna për të. Dhe jep dhënën dhe që në qytetin e Durrësit pra ka pasur amfiteatër, pra siç e kemi edhe sot.
mendohet se galerit veriore kanë qenë ato të gladiatorve. Të tjera ishin ato që shërbenin për mbajtjen e kafshëve. Sigurisht ndara në nivele të ndryshme, qëndronin pjesët ku kalonin spektatorët e thjesht, e klasa drejtuese e qytetit, e cila gëzonte siguri absolute. Fuqia ekonomike dallohet edhe tek fakti se i gjithë guri me të cilin është ndërtuar ky amfiteatër është sjell këtu, nga zona apo qytete të tjera. Atëherë nga ana ndërtimore kemi të bëjmë me një konstruksion tipik të periudhës romake. Pra kemi të përdorë opus cementicum dhe opus mixtum. Kjo do të thotë se për ndërtimin e këtij amfiteatri janë përdorur vende është me gur edhe tulla ose breza rreshta tullash. Gjithashtu është përdorur edhe llaçi i periudhës romake, pra llaçi i famshëm romak. Kjo është vetëm një nga termat e qytetit të Durrësit, një ndërtim që i përket shekullit të parë pas Krishtit. Qyteti kishte disa të tilla publike, por ku normalisht nuk mungonin as ato private. Termat kanë qenë me ujë të ftohtë të ngrohtë, ka patur dhoma zhveshje të shtruara me pllaka guri, ndryshe nga pishinat, të cilat i kanë patur të mermerta. Në krye të termave dallohet rruga e dikurshme, trotuaret, kanalet dhe poshti, kolektori. Kështu funksionon të i gjithë qyteti, në një rregullsi që duket e pabesueshme, kur mendon se flitet për shekujt e parë pas Krishtit. Atëherë, mendohet që në qytet do ketë pasur një numër të madh termash, dhe ne deri më sot njohim rreth 3 terma, ndërkohë që këto janë terma publike. Pra, kemi pasur edhe terma private, që do thotë që i kishin familjet e pasura të qytetit dhe nuk mund të shkonte e gjithë qytetaria, pra ishin terma të përzjedhura dhe pikërisht ishin private, ndërsa publiket ishin në akses të gjithë njerëzve. Megjithatë, arkeologët, edhe në rastin e termave, kanë gjetur gjurmë të mëhershme para ngritjes së tyre. Vendosjet e mbivendosjet e kulturave në Durrës janë kudo të njëjta, e kjo vjen si pasojë ndryshimeve të vazhdueshme që ka pasur qyteti. Në vitin 334, Dyrrahu lëkundet sërisht, por goditja më e fort do të vi disa vite më pas. Në vitin 346, qyteti u godit nga një tërmet, i cili si pas të dhënave, u shoqërua edhe me një avancim të frikshëm të detit, pra me një lloj tsunami i cili përmbyti një pjesë të mirë të tij. Por le të shohim nëse kemi dëshmi më konkrete, më të prekshme, për këtë katastrofë natyrore. E mbi të gjitha, se si mundi qyteti sërish të ringrihet pas këtij momenti vërtet të vështirë. Kurse 346 duhet jetë një katastrofë, nuk kemi informacione të mëdha, por është në deskripcio të tius mundi, që është një përshkrim i gjithë botës, ku jepen informacione edhe për katastrofa, edhe që thotë që qyteti u shkatrua plotësisht dhe një pjesë e tij u përmbyt nga deti. Por është pak moralistik se thotë për shkak të mëkateve të popullsisë të tij. Për në tërmetin e shekullit 4 kemi një kronikë anonime, e cila është shkruar me stilin e apokalipsit, pra të mallkimit. Pra ky qytet u zhyt dhe u dëmtua nga tërmetet për shkak të veseve të hija që kishin banorët, pra si një shpagim. Dhe kjo është një koncept i krishterë. Ndër objektet e njohura që rezistuan këtij tërmeti shkatrimtar ishte amfiteatri, i cili shpëtoi pa dëmtime të mëdha. E kjo sigurisht kishte një arsye, që shkonte përtej të qenit thjesht një ndërtim cilësor i periudhës romake. Në përgjithësi, në teknikën e ndërtimit romak, kemi ndërtime të lira, pra konstruksionet cilat fillojnë nga bazamenti themeli, pra tabanit të tokës, dhe më pas ngrihen. Ndërkohë që ndryshe nga amfiteatrët e tjerë, amfiteatri i Durrësit, njëra pjesë është mbështetur në kodër, pra ndërtimi i shkallarës, dhe kjo ka ndikuar gjithashtu në ruajtjen dhe preservimin e asaj që ne kemi dhe të ruajtur deri më sot dhe që mund të shihet. Ndërkohë që pjesa tjetër, e cila është edhe më e dëmtuara, është një konstruksion i lirë.
Në vitin 506, Dyrau pëson një tjetër goditje, e cila me sa duket umbulua përmes investimeve të një pinjolli të këtij qyteti, i cili hipi në fronin e perandorisë bizantine. Krerët ndroheshin, por vëmendja ndaj qytetit të lashtë e vlerëshëm nuk ndryshonte. Jo vetëm të dhënat arkeologjike, por në fakt ne disponojmë edhe të dhëna historike, të cilat na dëshmojnë se perandori Anastas pati mundësinë që ta pajiste qytetin e tij të lindjes me një sistem të trefisht muresh mbrojtëse dhe një numër monumentesh publike. Ndryshe nga vendbanimet e tjera antike që e mbyllën historinë e tyre, siç ishte Bylisi, Foinike, Amantia, Apollonia e tjerë, Dyrau qëndron në këmbë si kryeqëndër. Perandori Anastas, në krye të perandorisë bizantine, mes fund shekullit të 5 e fillimit atit të 6, jo vetëm i dha fortifikimit një pamje madhështore që e ruan edhe sot, por investoi edhe në mjaft monumente të tjera, siç ishte Forumi Rrethor. Për shumicën e arkeologëve dhe ekspertëve të fushës, ai është një ndërtim enigmatik, e kjo sepse tezat për qëllimin e vërtet të realizimit të tij i janë të ndryshme. Shumica dërmuese mendojnë se ky ishte një treg i ndërtuar në mënyrë madhështore përmes 40 kolonave të mermerta me trup të shesht dhe kapiteleve korintike që ishin karakteristike për fundin e shekullit të 5. Kjo ishte një mënyrë për t'ju përshtatur një qyteti që pavarësisht goditjeve të natyrës vazhdonte të konsiderohej i një rëndësie të veçantë. Është koha kur perandoria romake është ndarë në dy pjesë, në atë të perëndimit e atë të lindjes, ku përfshihej edhe Dyrahu, si kryeqëndër atij që njihej si Epiri i Ri. Pavarësisht krizës që kalonte perandoria, për shkak të dyndjeve barbare apo përplasjeve brendallojit, perandori Anastas, përmes reformave të ndryshme, mundi të realizonte edhe investime të tilla të rëndësishme. Duke qenë një qytet kryeqëndër e një provincie shumë të rëndësishme dhe qyteti i vendlindjes së një perandori shumë të rëndësishëm të perandorisë bizantine, që është perandori Anastas, i cili ka drejtuar perandorinë në fundin e shekullit të 5 dhe fillimin e shekullit të 6, sigurisht ai meritonte vëmendjen e veçantë të perandorit për të pajisur me një të tillë monument shumë të rëndësishëm. Në këtë monument ne gjejmë të gjitha elementet e funksionimit të jetës urbane të qytetit. Gjejmë aktivitetet publike që organizohen në një shesh të tillë rrethor. Gjejmë aktivitete sociale të ndryshme që organizohen përsëri këtu dhe gjejmë aktivitete të rëndësishëm tregtar që organizohet në hapësirat në periferinë, në të gjithë periferinë që rrethonte këtë kolonadën rrethore. Ashtu si përgjatë të gjithë historisë, fati i qytetit ishte lidhur pashmangshmërisht me gjeopolitikën, me forcat e pushtetit që ndryshonin, por pa hequr dorë nga zotrimi i kësaj pike strategjike. Deri në fundin e shekullit të 10, Durrësi rezulton të jetë kryeqëndër e 15 peshkopatave. Në vitin 998, qyteti pushtohet nga bulgarët, ndërsa pak kohë më pas, shirohet sërisht nga perandori bizantin Vasili i II. Gjatë shekujve të 11 e me radhë, anjuinët, serbët, venedikasit jalinin vendin njëri tjetrit. Megjithatë, dëmet e tyre nuk do të mateshin me atë që do të shkaktonte sërisht shpërthimi natyrës. Durrësi goditjen tjetër të fortë mori në shekullin e 13, më saktësisht në vitin 1273. Sipas të dhënave, qyteti u shkatrua plotësisht, ndërsa numri i viktimave ishte i frikshëm. Detajet më rëndësishme i sjell historiani Pakymeris, i cili i thekson se si banorët menduan se erdhi fundi i botës, e në ato kushte ishte e vështirë të mos mendojë diçka të tillë. Shtëpitë dhe ndërtesat e larta që nuk rezistuan asnjë sekond, u dhanë e u përmbysën, duke i varrosur banorët së bashku me veten, sepse nuk ishte vend ku njerëzit të shpëtonin, pasi ndërtimet ishin njëra për krah tjetrës. Katastrofa ishte kretë e papritur e gjithë përfshirëse, që të mund të lejonte ndonjë kënd të shpëtonte duke u larguar.
por shumë njerëz ishte si një ëndër. Ata asnjëherë nuk arritën të zbulonin se në cilin vend u zhdukën. Fëmijët e vegjël e bebe, që nuk arrinin të kuptonin se çfarë kishte ndodhur, u varrosën në rënoja. Tronditjet ishin të tilla që të mbijetuarit, të gjendur përballë fryrjes së detit, imagjinuan se kjo ndoshta ishte jo vetëm fillimi i më shumë agonie, por në të vërtetë fundi i botës. Duke qenë se qyteti ndodhej në bregdet dhe tërmeti frikshëm kishte ndodhur kaq befasisht, ata që gjetën veten jashtë dhe që ishin shurdhuar, teksa shihnin shtëpitë që binin njëra pas tjetrës, menduan se ky që në fakt fundi i universit. Provat e kësaj katastrofe të disat natyrore që ra mbi dy rrahun vinë jo thjesht përmes këtij historiani të njohur të kohës, por edhe dokumentave të tjera apo zbulimeve arkeologjike. Nën toka ka fshehur gjurmët e kësaj tragjedie. Me interes për shembull është një dokument të Anjouin i 1280-s, praktikisht një apo dy vjet pas tërmetit, i cili urdhëron drejtuesin lokal Anjouin të qytetit për të rindërtuar disa struktura fortifikuese të cilat ishin pothuajse trafshuara. Dhe në aspektin arkeologjik, pikërisht në këto gërmime të shqiptare italiane, mendohet të jetë gjetur edhe një nga pasojat e këtij tërmeti, skeletet e një familje të vogël të gjetur poshtë një shtese rënimi. Ka të dhëna se dy rrahu u braktis në mas, e më se 25,000 banor morën rrugën drejt Beratit. Ata vërtet menduan se në qytetin e tyre kishte ardhur fundi i botës. Ekspertët megjithatë quajnë të jashtëzakonshëm faktin se si muret e ndërtuara nga perandori Anastas e të përfunduara nga Justiniani i parë nuk u rrafshuan. E kjo sepse ndërtimi i tyre ishte cilësor dhe i realizuar nga ana inxhinierike për të rezistuar goditjeve sismike. Ka mjaft studiues që mendojnë se këto tërmete, përtej tragjedive njerëzore e rënimit masiv, kanë dhënë edhe një ndryshim në strukturën e qytetit. Elementët që sjell VIP sekuestri janë një dhënë e parë që përforcohen nga ato të një gjeografi tjetër të madh, francezit Jacques Brocard, i cili në fillim shekullin e 20, pasi studioi nga ana gjeologjike e qytetin, publikoi edhe një libër, të dhënat e të cilit ishin impresionuese. Dhe ai mendon që gjatë shekujve pasojë e tërmeteve dhe lëvizjeve sismike, sepse shtok sismike, Durrësi ka fundosi, a i mendon fundosi. Këtë gjë e vërteton edhe një fakt tjetër arkeologjik, që gjatë thellimit të portit të Durrësit, Draga nxori disa çekan prehistorik. Çekanët s'kanë qenë në ujë, po është fundosur toka dhe është shtuar niveli ujë. Fakti dytë ka të bëjë me zbulimin nga prashniker të mozaikut të Bukuroshës Durrësit. Bukuroshja Durrësit u gjetë në ujë, po ai kur është ndërtuar s'ka pas ujë, çka tregon që zbukuroshja e Durrësit është shekulli 4 para Krishtit. Pra kemi një fenomen që Brocardi e quan zfundosje të qytetit të nën ujë, pra ngritje të ujrave, që shpjegon pasaj edhe kënetën e tjerë tjerë. A ka patur edhe pjesë të tjera të qytetit që mund të jenë mbytur? A ka avancuar deti duke pushtuar pjesë të tij? Apo toka argjilore e qendrës së Durrësit është fundosur duke fshehur gjithçka. Ekspertët thonë se edhe muret rrethues janë më të lartë madhështor dhe gërmimi i tyre do të nxjerrte në dritën e diellit gjurmët më të vjetra. Një rol të rëndësishëm në dëm të qytetit luajti këneta, e cila jo vetëm kufizoi hapësirën e tij, por e detyroi, si shton arkeologët, të hajë vetveten. Kjo është një ndër arsyet që tregon shpesh një qytet të koklavitur, me periudha të mbivendosura, ku materiali ardhur nga lashtësia mund të qëndrojë mbi të tillë mesjetar apo më të vonë. Durrësi është patyshim qyteti më i pasur i antikitetit dhe i mesjetës shqiptare. Përveç kësaj është zemra nga e cila ka lindur kombi shqiptar. Shqiptarët nuk janë krijuar në male, siç thon romantikët, janë krijuar në bregdet, ku mungojnë toponime slave, mungojnë toponime ku sundimi bizantin që nga Vlora deri në Shkodër ka qenë gjithmonë në aleancë me elementin shqiptar dhe Durrësi ka qenë qendra e sundimit bizantin e bazuar në aleancën që kishte me Arbërit. Kolonat, kapitelet e dy rrahut të lashtë me madhështinë e tyre tregojnë monumente disa herë më imponuese
se sa ato të Apollonis. Amfiteatri është më i madhi në Ballkan, sa i takon për masave të ti, ashtu si gjetjet e tjera që i përkasin kulturës së Komanit e që tregojnë vazhdimsin iliro-arbërore në këtë hapsirë. Marin Barleti, kur shkruan për Durrësin, shprehet edhe për një monument imponues, një kalorës prej bronzi, i cili qëndronte ballhyrjes kryesore që prej kohëve më të lashta. Askush nuk di se çfarë ndodhi me të. Ndoshta u shkatrua pas hyrjes së Osmanëve në 1501-shin, por në çdo rast është një element që simbolizon forcën e këtij qyteti. I padiskutueshëm është fakti se sot kudo që të gërmosh në brëndësitë e qytetit, nën tokë kanë nxjerrë rrënjët e dikurshme, të cilat shpesh janë rivarrosur nën pallatet e mëdha e nën hijen e rënd të betonit. Dyrau është goditur pas mesjetës edhe nga disa tërmetet të tjerë, por fakt mbetet se asnjë prej tyre, as 13-të e parë, as të mëpasshmit, nuk mundën t'i shuajnë historinë. E njëjta gjë ndodhi edhe me pushtuesit e shumtë, sepse ky qytet asnjëherë nuk pushoi, as në kohët moderne, ashtu siç edhe sot, së qëni një kryqëzim i madh e i pushtetshëm. Epidamnusi, Dyrrahu, Durrësi, që ndruan të lidhur pas historisë me vazhdimsinë e tyre 3000 vjeçare, që u ngritë e u ringrit në rënojat e veta e që nuk u shua as atëherë kur banorët menduan se erdhi fundi i botës.